Ekipet e kërkim shpëtimit të forcës së sigurisë së Kosovës po vazhdojnë operacionin në Hatati, që po konsiderohet zona më e rënd nga tërmetet të cilat e goditën Turqinë ditë më parë. Aktualisht janë dy ekipe të kërkim shpëtimit urban, dy mjekësore emergjente ushtarake dhe tre njësi të specializuara me qenë të trajnuar për detektimin e viktimave dhe të mbijetuarve në rrënoja. Krahas kësaj, Ministria e Mbrojtjes është prehur rekashme të dërgojnë ndihmë shtesë nëse një gjë e tillë kërkohen nga shteti turk. Ndërkohë, edhe dje është nisur një ekip i forcës së sigurisë të Kosovës për të mbështetur operacionet e kërkim shpëtimit të kontingjentit të FSK-s në zonën e operacionit në Turqi. Shefi i komunikimit strategjik në Ministrinë e Mbrojtjes, General Seferi Sufi, thotë se zona ku po operojnë pjesëtarët e FSK-s njihet si më e goditura nga tërmeti i fundit në Turqi. Është dita e katërt, realisht që kontingjenti i Forcës Sigurisë së Kosovës është duke operu në zonën Hataj, që është zona më jugore, apo provinca më jugore e Turqisë, konkretisht në qendrën kryesore të kësaj province, në Antakja, dhe njihet si zona më e goditur në tërmetin shkatrimtar në Turqi. Me vet faktin se Forca Sigurisë së Kosovës është angazhu nga shtabi i krizës forcave turke për të operu në këtë zonë, dëshmon besueshmërinë e palës turke për nivelin e lartë profesional që kanë kontingjenti i Forcës Sigurisë së Kosovës për të reagu në emergjencat të ngjashme. Generali Sufi thot se krahas gjetjeve, fatkeqësisht pjesëtarët e forcës janë duke hasur edhe në shumë viktima. Pjesëtarët tonë me përpjekje dhe vetmohim maksimal, me nivel lartë profesional, kanë arrit të identifikojnë dhe të nxjerrin nga gërmadhat një vajzë dy vjeçare dhe pas përpjekjeve permanente, kanë arrit të nxjerrin edhe nënën e vajzës dy vjeçare dhe këtë e konsiderojmë si një ndër lajmet më të mira që kemi viteve të fundit e konkretisht që nga tërmeti i para disa viteve në Republikën e Shqipërisë. Pjesëtarët tonë janë duke vazhdu operacionin e kërkim shpëtimit, evakuimit, dhënjes ndihmës duhur mjekësore, ndihmës mjekësore në teren dhe njësitet e kërkim shpëtimit me qente specializuar janë duke vazhdu operacionin në sukses të lartë përveç këtyre të mbjetuarve që kanë arritin zirin, pjestarët tonë, fatkeqësisht janë duke has edhe në shumë viktima, të cilët janë duke i trajtu në mënyrë si pas protokolleve që kërkohen në emergjencat të këtila. A i bënd të ditura edhe pajisin me të cilat operon Forca e Sigurisë së Kosovës gjatë kërkim shpëtimit. Ne disponojmë edhe me pajisje shumë të avancuara për detektimin, gjurmimin e të mbijetuarve në ngërmada. Ne kemi pajisje të specializuara të cilat janë në gjendje të detektojnë edhe në ngërmada me pajisje audiovizuele, pra janë kamera sismike të cilat përveç që identifikojnë dridhjet në platformat e rënuara, ato kanë mundësi edhe të detektojnë vizuelisht të mbjetuarin, apo me pajisjet audio mund të detektojnë edhe zërat dhe zërat që mund të na japin sinjalin se ka njerëz në ngërmada. Aktualisht, pjesëtarët e forcës të cilët po operojnë në zonat e tërmetit, po merren edhe me qytetarë të mbijetuar, duke i trajtuar ata edhe në aspektin psikosocial. Nga informacionet që kemi, realisht, të gjitha kontingjentet që janë të angazhuara në Antakja,
besueshmërinë më të madhe, apo si themi, njësia prise, njësia lidere, që përveç që kryen operacionin sipas procedurës standarde operative, ajo njëkohësisht edhe koordinon, udhëheq, këshillon dhe i orienton edhe njësi tjera, duke sepse të gjithë në atë zonë kanë vlerësu nivelin e lartë profesional, përgatitjen e tyre, pastaj demonstrimin shumë profesional dhe specializuar me pajisjet që ne disponojmë. Isufi thot se Kosova është e gatshme të dërgojë ndihmështesë për Turqinë. Varësisht nga nevoja dhe kërkesat që shpreh pala turke për angazhim shtesë, ne jemi të gatshëm me aftësitë dhe kapacitetet që disponojmë të përgjigjemi në çdo kohë palës turke. Një fat i mirë është që Republika e Turqisë, Ministria e Mbrojtjes së tyre dhe Forcat Armatosura të Republikës së Turqisë njohin shumë mirë kapacitetet dhe aftësitë operacionale të Forcës së Sigurisë së Kosovës, sepse në shumë fusha ne për rreth 13 viteve kemi bashkëpunim të ngushtë dhe shumë nga kapacitetet dhe aftësitë tona i kemi ndërtu me mbështetjen e forcave turke dhe partnerëve tanë, antarë dhe partnerë të NATO-s.